Plus që ti tani mund të kesh shumë shoqe imagjinare apo shok imagjinar, njerëz që i ke njohur nëpër libra apo edhe kafshë të dashura. Ka ndonjë që është më i dashur për ty? Janë ca libra që i shkruan një autor Hollywood, quhet, shkruan më shumë për kafshë, me një gocë që mori një mace ose me një çun që mori një qen. Më duket se kam një libër këtu, quhet The Truffle Mouse. Një mjush që quhen Truffle. Është për një gocë që donte një kafsh që nuk është kavje, po është më shumë si mi. Por mami nuk e pëlqente, as babi, që që e mbante vetëm brënda. Sepse edhe mami kishte një mace, dhe macja do donte që ta hante atë mjushin. Kështu që asaj u desh të mbronte mjushin e saj nga të gjithë? Po. Po ti, ke ndonjë mjush që duhet ta mbrosh, apo ndonjë kavje në shtëpi? Jo, nuk kam, nuk kam kafsh në shtëpi. Nuk e kafsh, sepse mami dhe babi nuk lejojnë? Apo se ti nuk e ka? Është edhe shtëpia që nuk e lejon. Është edhe shtëpia. Po, mbase për ca kohë mund të marrë ndonjë kafsh të vogël. Në i kavje në base. I pëlqen kavjet? Po. Një pijim gjithashtu që e tonte në Angli dhe i kishte një kavje në shtëpi, unë i kisha shumë frikë. Po ishte shumë e bukur. Ishte shumë e bukur. Një herë iku nga ajo ku e mbanin edhe filloj të kërkonte në për shtëpi. Nuk e gjenë më do, pasaj. Nuk e di si a bën ata. Unë e kisha frikë, në kohën që ishte kavja e ti, unë kisha qikë frikë, por kjo çështja e frikës është një gjë e keqe. Ti duhet të mësohesh, ti njohësh, ti duash, dhe të heqësh dorë nga frikrat. Unë për shembull kam shumë qef një qen tani, e kam shumë për zemër, edhe ai ri me mua, shumë, në shtëpi. Edhe sot në mëngjes, herët fare, kishte uri dhe erdi duke lëpir buzët, sepse kërkon të ushqim, dhe është qef shumë i madh ai qen. Kam shumë qef të bëj një libër për të. Ti e di që unë kam bërë një libër për fëmijët vegjël bashkë me vajzën time? Ai, jo, nuk e kam lexuar ndonjëherë. Ja, ai libër quhet Pitilushe dhe është një libër për fëmijë. Unë është edhe shqip, është edhe anglisht, kështu që unë do t'a dërgoj ty me postë, okay. Marr nga mami jot adresën dhe do t'a dërgoj Pitilushe. Sepse më duket se ti nuk po lexon libra shqip fare, s'ke kohë aty apo jo? Sepse nuk ka te libraria, plus ca libra që unë kam shqip këtu në Angli, janë më shumë të grisur, se i kam patur kur kam qenë shumë e vogël. Atëre oj grisi oj ngjyrosje. Ja, do të di Pitilushja. Ajo është edhe shqip edhe anglisht dhe kur ta mbarosh lëre në librari për shqiptar të tjerë. Ka shqiptar aty? Kam një gocë nga shkolla. Mamin dhe babin e kanë shqiptar, po ajo ka lindur në Greqi, kështu që flet greqisht, po më duket se di edhe shqip, mund ta marrë edhe ajo. Nuk e di nëse vjen te libraria. Vjen në librari shumë fëmijë apo ti je e vetmja? Jo e vetmja, po. Nuk e besoj se kur filloj gara e leximit, kam parë që kur bëja unë sign up, ata shkruajnë të një letër, ok, ti ikën të kjo shkolla, edhe më ka thënë që, ok, një fëmi tjetër nga kjo shkolla, nga shkolla jote, ka ardhur dhe ka bërë garën e leximit. Do me thënë, ka dhe fëmi të tjerë që bëjnë garën e leximit. Po, ti nuk ke bërë garën, ti ke bërë super garën, apo jo? Po, e kam baruar garën edhe e kam bërë ekstrim. Super. Ti tani lexove, do të thënë, kur fillove në qershor, kur mbaroi shkolla? Shkolla mbaroi në 19 korik. Korik. Kështu që gara e leximit fillon në 20 korik, edhe unë fillova që kur filloi gara e leximit. Dhe nga 20 koriku deri tani u bën 129 libra? Po. Për ditë, do me thënë ti, përveç se ke luajtur, ke bërë qef, ti ke fjetur gjumë, kam lexuar, ke ngrënë dhe ke lexuar, pa fund, 129 libra. Si e morën vesh pasaj në BBC që ti ke bërë këtë gjë? I shkruajtëm me email, që i tha babi
ose mami më duhet që vajza ime ka lexuar më përpara, kur po bëja intervjun, kisha 123, ka lexuar kaq libra, mund të bëj një intervju me BBC-n, pastaj na shkruajti prap një gos që quhet Kaylee, nga BBC-a, dhe tha, po, në këtë datë, në 29 gusht, hajde një të BBC Northampton që të bën një intervju. Dhe ti shkove, me babin dhe me mamin? Po, me babin, se mami ishte në punë. Ti shkove me babin, dhe si ishte aty ke BBC-a, si ishte? Edhe unë kam qenë njerë të BBC-a, më ka bërë shumë për shtypje, por jo si e ftuar, ti ke qenë e ftuar aty? Po, kër i ka unë, ishin disa dhoma, edhe kër u futat e dhoma ime që do bëja intervjistën atje, ishte ajo që po më bënte intervjistën, quhet Anabel, kishte ca kufje si kam unë këto, edhe po fliste në një mikrofon, edhe unë atë po bëja të njëjtën gjë, po fliste në një mikrofon. Ishte e vështirë, ishin pyetjet vështira? Jo, ishin kush është libri i preferuar, kush është libri i parë, kush është libri i fundit. Pastaj, në fillim fare, pyetja e parë që më pyeti që tha, ta dim nëse je loud enough, ishte qa ke ngrëm për mëngjes. Ti qa kështë ngrëm për mëngjes atë ditë? Buk me Nutella. Po sot Nutella prap ke ngrëm? E jo, buk me qanë. Mirë, do më thënë ndryshon para intervistave. Me BBC Nutella, me Shqiprin gjallë. Disa herë, disa herë. Po pi uja po qaj tani? Uj. Uj, ja të pi dhe unë pak uj. Unë kam lexuar kaq shumë, verën e kaluar kam lexuar 83, edhe tani kam lexuar 129, po unë edhe studioj më shumë nga, se të shkolla ime, në detyra, i marim një herë në javë. Kemi dy matematika dhe një anglishte për një javë, mbarojë një javë në javën të tjera. Që nuk është e studioj shumë nga ato të shkolla, se ne i bëjmë në shkollë. Por, unë i kam mësuar të tëra matematikat me radhë, tani jam të matematika e klasës 9, kam edhe dy kapituj, kam gjometrinë edhe probabilitetin. Po ku i mësove ti, në shtëpi vetë? Në shtëpi, kam marrë libran, i kam mësuar në shtëpi me babi. Pse babi jot është i mirë në matematikë? Po. Ku punon babi jot? Punon me ndërtimet, edhe mami është dentiste. Babi punon me ndërtimet dhe mami është dentiste. Kush ka më shumë merak për matematikën dhe kush ka më shumë merak për letërsinë? Si janë ndarë mami babi? Babi më shumë më mëson matematikën, edhe mami, kur unë dua ndim me detyrat e anglishtes, më ndimon më shumë mami. Që babi për matematikën, mami për anglishtën. Kështu janë ndarë të dy. Kështu që ti kërkon ndim prej atyre, apo pas e punon edhe vetë, ulesh vetë edhe i shikon të gjitha? Të detyrat e shtëpisë nga shkolla, ka rëndësi sa të vështira janë. Ato të matematikës shumë nga shkolla janë shumë të leta, se ne bëjmë qa është 10, shumë zim, këshu 1.1, shumë zim 10, që bëjmë 1. Janë të leta, këshu. I ke të leta, këshu që ti ikën të klasa 9, që është gjeometria. Po pse vrapon, Izabel? Pse do të vrapon shkaj shumë? Qa me raku ke? Dua që të jemë më e advancuar, sepse edhe kur të rritëm, dua të bëjmë astronauti, dhe do kemë shumë qefë që të jemë astronautja e parë që ngrejë flamurin në Shqipëri. O, shpirti vogël. Do të bësh astronautë që të qosh flamurin në Shqipëris, ku do të qosh, Izabel? Në hënë, në hënë. Në hënë. O, sa e lumë të dojem atë ditë të intervistoj, Izabel. A mund t'i bëjmë një premtim njëra tjetërës që unë të vazhdoj të intervistoj dhe ditën që ti do të qosh flamurin në hënë, kur ti të këthehesh, të më kërkosh, të të kërkoj dhe të bëjmë një intervist, duke kujtuar këtë moment. Oke. D'akord? Oke. Është 2 shtator 2024 dhe ti sa po the që po nxiton që të bësh astronauto dhe të qosh flamurin shqiptar në hënë. Edhe ne i premtuam njëra tjetrës
Që kur kjo ditë të vi, unë do të intervistoj për sëri. Po. Do me thënë Pas qa muaj, pas një dy muaj, unë mund të fut, mund të filloj matematikën e klasës 10, që bëjnë GCSE, e klasës 10 edhe 11. Basi një muaj ose dy muaj, nuk do më duhet të ajtë shumë kohë. Kemi matematikën e klasës së 10, mbas një muaj ose dy muaj. Tani mama që po na dëgjojnë, mua përfshirë themi, po si ka mundësi? Tani e mirë është që të mos i krahasojmë fëmijët, se cili fëmijë ka mënyrën e vetë rritjes. Kjo është mënyra e rritjes së Isabel, një vajze e cila ka lexuar 129 libra, do futet për dy muaj te matematika e klasës së 10, do të bëhet astronaute që të çojë klamurin në ën. Tani do të tregosh diçka, të pyetet te BBC-a, jeti shqiptare, nga jetë, të pyetën ty për vendin tënd apo s'kishte rëndësishme shumë për ta? Në fund të intervjus, që kur mbaroj atje që dëgjonim ne, e tha ajo, që, ajo Anabel që më bëri intervju, Isabel është edhe shqiptare dhe ka një intervju të hënën në Shqip nga origina. Sepse ti tregove që kjo dhe intervjist në Shqipëri, në vendin tënd të origjinës. Që kjo është e hëna dhe kjo është intervjista në vendin tënd të origjinës. Sepse ti Shqipërinë e ke në zemër. Ti e thua gjithmonë që jam shqiptare, apo aty nuk është e nevojshme në klasë? Ju nuk flisni për vendet e origjinës. Si është? Nuk është se flasim, por ndonjëherë kur bëjmë shok të ri, u mund t'i pyes nga jeti, thon ata, jam nga Romania, a unë jam nga Shqipëria.